flasim për Hudin alayhi salam dhe ballafaqimin e tij me popullin Ad. Jemi në surën Ahqaf dhe jemi disa ditë duke fol për këto ajete dhe sqarimet në lidhje me këto ajete ku Allahu i madhrishëm na flet për ballafaqimin që kishte Hudi alayhi salam me popullin e tij Ad. واذكر اخا عاد اذ انذر قومه بالاحقاف كuto vllahun e popullit Ad i cili ja tërheqi vërejtjen popullit tij në Ahqaf. Dhe kemi dhon mësime dhe porosi, tani vazhdojmë me tjerat më radh në lidhje me këto ajete kuranore. Allahu subhanahu wa taala i tha Adit, popullit Hud alayhis salam, waqad khalat an-nudhuru min bayni yadihi wa min khalfihi. Keni pas, bota ka pas njerëz që va kanë tërhequr vërejtjen edhe përpara, edhe mbrapa, dhe kjo ka vazhduar deri në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë vula e pejgamberëve dhe i ka këshilluar popullin e vet dhe gjithë njerëzit deri në kiametit me mësimet dhe porositë që duhet i ketë parasysh njerëzimi. Na pak e përmendëm deri në kalum se realisht ky ajet është një lloj përkrahje morale për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nëse i kujtohet, ne në fillim e përmendëm se sura Ahqaf e fillon me ballafaqimin që kishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me popullin e vet Qureshit mushrik. Edhe andaj mas 20 e ajeteve vjen ajeti 21 dhe flet Allahu për Hudin edhe për Adin. Pse? Sepse Hudi është populli Arab, të cilët Allahu i madhreshëm ja dërgoj një pejgamber. Andaj, e ndëlidh Allahu i madhreshëm në këtë sure, atë që ka ndodhë mes Hudit a.s. dhe Adit, dhe asë që ka ndodhë mes Muhammed sallallahu a.s. dhe populli të ti, dhe ishte ngushlim për te, për mi të reguë Muhammed sallallahu a.s. se inati i mushrikëve të Mekës, nuk është më i madh se inati i mushrikëve të Adit. Edhe ajo edhe kjo është porosi për neve sot. Inati i qafirave sot nuk është më i madh se inati i qafirave dje, dhe se inati i qafirave par dje. Ata në vazhdimësi bëjnë inat në kufrin e tyre, në shirkun e tyre, në ignorancën e tyre. Mirë po, ashtu si që ka bërë sabër Hudi a.s. deri në fund, ashtu si që ka bërë sabër Muhamedi sallallahu alaihi wasallam deri në fund, ashtu të me bërë sabër edhe na, hoxhallar dhe xhamat, në davetin ton, në ofrimin e ofertës e islamit tjerëve, normalisht me dashamirësi, me zemër bardhësi, me urtësi, me mëshirë, mënyrë paqësore, mi ofru njerëzve ofertën e islamit, që njerëzit mos shkojnë te Zoti pa e kuptuar se në botë sot është një grumull i madh i njerëzve që janë 2 miliard njerëz sot, që i thujnë vetes musliman, e besojnë një Zot, Allahun Dhul Gjelal, besojnë se vule për nga mërë vësh Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, i kanë disa detyra obligative ditore, i kanë disa detyra obligative javore, i kanë disa detyra obligime vjetore, dhe i kanë disa detyra dhe obligime jetësore, që ata nëse i kryjnë janë musliman të amam hakikat, dhe khejrë në tyre ja shohin edhe muslimanët, edhe jo muslimanët, edhe njerëzit, edhe bimët, edhe kafsht, edhe këtë bota në përgjithësi. Dhe këta njerëz besojnë se pa ka vdekja nuk është fundi i çdo gjës, dhe pas vdekjes është ringjallja, diku shkon në xhenet e diku shkon në xhehenem, ku shkon në xhenet shkon me rahmetin e Allahut, e ku shkon në xhehenem shkon me drejtsinë e Allahut subhanahu wa taala. Dhe se kujdo që është bërë padrejtësi edhe jo besimtar, nëse është ditë në kiametit ka me marë hakun e vetë për ati që ka bërë padrejtësi, edhe musliman nëse koftë. Shifë në kjo është shumë e madhe. Andaj, na si musliman, kena që ka i ofrojnë në botës. I themi edhe qafirave, jo që nuk jeni musliman. Nëse një musliman u ka bërë zulum juve, në dynjo, u ka bërë padrejtësi, u ka marë hakin, kur dilni të Allahu, kur rinjalleni, ju kini me marë hakin tu i për ati musliman. Pse se Allahu jonë është i drejtë. Është i drejtë, nuk i bën zullum as jo muslimanit, e mos klasim për musliman. E kjo është pasi ngushëllimi më i madh për musliman. Nëse Allahu i madhrishëm jo muslimanëve kam ia dhënë hakun e vet, atë ti çka kujtove? Ke me mes pa marr hakun tana. Hiç mos e kia të gola. Andaj luma i cili është zemër madh dhe kur i bëhet padrejtin këtë botë, ja lën Allahut.
E s'ka dyshim se Allahu gjykatë si më i mirë edhe më i drejtë, edhe atë që ta sjell Allahu në këtë botë, edhe atë që ta sjell në ahiret është më e mirë se ajo që ti mundesh më ia sjell vetvetes. E kjo është shumë e madhe, mirë, po normalisht shejtani nuk na lën neve punën tonë mirë, Allahu dhul xhelal e na nxit për me. Ama kur t'ja ofrojmë na jo besimtarëve këtë qëndrim të Islamit, gjithsesi ka më qenë një ofertë madhështore. Dje ose sot sabah lexojmë një tregim shumë interesant në Amerikë. Më një market të madh. Shëllëmohon Islamin, kur t'jemi na muslima si duhet, sa e ndimojmë na Islamin edhe botën për gjithësi. Market madh, tu prej të radhë të kasa, vjen një grua besimtare muslimane me shamin kokë, e ka një kutit madhe me nxisje e manë hinë, edhe i drejtohet kasierkës. I thot, zonjë, hanë thot, qka ki? A do me i paran, thot, jo, jo. Hanë thot, qka ki? A ka ndodhë në kabim? Jo, thot, o i zonjë. Thot, që këtë maqin, e kumplejt e ju dje, edhe ta do në me këthia? Jo, tha, s'du me këthi. Po tha, e kumplejt dje dhe kur shkova në shpe, a dy ore kam shpe në largë, tha, ha, qka, ki gjithi kon që është malira? Tha, jo, i zonjë, kadar, kadar, musë në ngut. Tha, shkova në shpe, kur shkova në shpe, e mora fakturën edhe shikoj, $500 kushton kjo maqina për me kosit bari, e shumë fakturë nuk e ki kucat. Edhe nuk musha me nejtë rahat. E ka marrë keren 200 km, mas, shka, do me paguit fakturë, se ki, po tha, gabimisht, e ki ka përsike, se ki kucat, edhe une, kure pash, musha me nejtë rahat, edhe, kadar, tha, pritni. Urdhëna, $500 këmbo gabimune, tha, po tha, edhe mudhimshme tje, tha, se, nëse kur të bëhet e rekapitulimi i ditës i pazarit e dëshifet se malli është shita, parët janë, do është i mbi dhënë pirogës tonë. E para kisha frikën për Zotin, e dytë e kisha amanet, e treta kisha golën tonë, edhe u desh edhe 2 saat tjera më ardhë, edhe 2 saat tjera tash më kthi prapë në shtëpi ime, veç më ardhë me paguajt. Ta dhe së më bisha pa mall, do të shkem marrë me mallin që ti me di se për çfarë malli do të më bë pagesën. Kate, ajo kasierka, ata që ishin rradhë, u habitan, thë, si ka mundësi, njerëzit zakonisht gëzohen, kure shef se $500, si ja ka marrë gabimi asaj, pa fajin tem, se ku më vjedh, risk pas ka qenë për muan. Ka nërë edhe neve, në mashton shqetani, kështu me menduat. A mas është e vërtet, ti malë ki marrë, edhe së është pagujt, du është me shku me pagujt, malë në së është ujtë. E tha, qka të shtyni ti, me pru këtë punë, tha, dy sene, para amaneti, na kena amanet, e dyta, unë e zdu me hub gjenetin për $500. Se gjeneti është ma i malë sa $500. E met e befasu me kasierka, met e në befasu me ata që ishin në radhë, shefi ndrimit i mledhi këtë punëtorët e tha, tha ta mirë një model këtë grua. Tha na kena para gjykime për Islamin edhe për muslimanë, mirë për shefe. As një rast për para s'na ka ndodhë kështu. Me bo nga gabim dhe dikujt mja, mës mja kucat një faktur ka shtë madhe edhe me ardha i pasim bo 2 orë uthtim të ardhë edhe 2 orë të këthi, për me përmisur një gabim tonin, një të vetin. Kjo është Islami. Kështu na duhet me konë. Edhe si kur të ishim konë na musliman, kështu ishë pa folë na këshim e boda vetë. Edhe kaksi raste, kjo është një për shembujve, a plot kaksi raste, do më thonë, në botën e perëndimin përgjësi, ku muslimant me sjellën e tyre korekte, me ndershmërinë e tyre, me drejtsinë e tyre, bëhen sebeb që dikush me pranu Islamin. Jo dikush, po shumë vetëm me pranu Islamin. Andaj, oferta e Islamit është kjo, që mi kallëzu jo besimtarve, nëse një musliman ka bo zullum ty. Kur dalin para Zotit, ti ke me lip hakun tan, Allahu ka me të dhonë. Me qka ta pagun besimtari hakun tan? Normalisht në ahiret, hakun nuk pagut me pare, me dinare dhe lehem. Po me sevapën dhe gjuna, si shkartë, hadith për nga meri sallallahu alaihi wasallam. E qafiri s'ka sevapën. Do thot, ka me kimi a dhonë ti se vape tuja ti. Ato se vape nuk eshtin gjenet atë, ama ja paksojnë azabin gjenet. Edhe andaj, do thot, mirësia Islamit është e madhe dhe na këtë mirësit të Islamit duhet me e prezentu dhe me e paracit gjithë botës. Edhe, sikur se kam bo sabër, Hudi a.s. sikur se kam bo sabër, Muhammedi sallallahu a.s. duhet me bo edhe na sabër, me gjithë se inati i kufrit është i madhë, inati i shirkut është i madhë, na du të me posabër, edhe du të me vazhduhe davetin ton, ofrimin, ofertës ton, thirjen ton, me urëci, me buci, me zemër gjërësi, me zemër brasi, dhe të me mëshirë, thjesht, me të tregu njëzëve se nava kemi gali edhe juve, juve që vetës,
edhe ashtu sikur se na kemi shpëtu, kena qef edhe ju me shpëtu. Me kontë të esti nudh dikon. Nudh. Edhe në autoban, udh mali, udh katuni, ku dush. Edhe e shef se dikon ka një grop të madhe. Edhe ti për pak me kerin tanë, ose me bicikletën tanë, ose në kom, ke të urzu, të e fi komën, të uvra, të e prish keri. A nuk nalësht i njerëzve mi thonë, ej, kujdes, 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 se pas 500 metra, pas 1 km ka rrezik, ka grop, ka. Po, domthonë, është e natyrshme që se cili njeri, kur e shef se një udhë ka rrezik, mund nalë me thonë, ej, kujdes, se ka kjo udhë rrezik edhe mundesh me me humbë jetën. Ashtu edhe na muslimant, të i pa njerëzimi si janë nisë udhës e gjehenemit, udhës e ferrit e skëterës, na do të më nalë nuk me dhënë e katërve ku përshkoni. Kjo udhë nuk u qëtë selamet, kjo udhë ju shkatronë, a nuk keni të pa, se edhe në këtë dynja ju një të vujt, edhe në këtë dynja keni probleme, edhe në këtë dynja keni vështërsi, keni vuajtje, keni strese, keni depresione, keni shqesima, nuk keni të pa. Pse ndodhë? Sepse jeni shmangë rrugës drejt, jeni largu nga rruga e mirë, jeni shku rrugës shejtani, rrugës keqe. Andaj ktheuni, hajdeni te na, hajdeni udhën ton, hajdeni te udha Allahut, hajdeni te Islami, që jetoni të kënaqur, të lumtur, me mirësi, begati, me shëndet psiqik, me shëndet fizik, me shëndet ekonomik, me të gjitha format e shëndetit, që të është i kënaqur dhe i lumtur. Andaj, shifne urësia e Kur'anit. E nisë me Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, shkon të Hudi aleyhi sallam, edhe i engushton Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, edhe i thot, nuk e i pari ty, ka qenë për atë, është edhe sot dhe kam me ndodhë edhe në tarme, është tash ngushtim edhe për neve. Edhe neve, kam me në ndodhë që kjo, kina më balëfaqu me vështirësi, me presione, me trysni, me probleme, me telashe, me në... Udha është e këtil, udha është e këtil. Dhe moj men, ishë gjave në kalumë më një udhëtim para 20 vjetëve. Kur kemi shku në atë qytet atje larkë, kishin dalë policia në rrugë. E kanë marrë vesh kina me shku në atje edhe kanë dalë në rrugë. Me blokadë, me bo frikë, me nalë. Ishte më njerë mas luftës, normal gjendja, ala ishte pa qetsume në Maqedoni. Edhe udhëtim qytet larkë, në vend larkë, tu menu ata se këta e musliman tu garipa, pa vlazën të vetë, pa njerëzës që i njofin e i dojnë janë shërbimin e tyre, edhe është mundu me të friksua me një kontrol rutinor që të bënë. Ku shkon, pse shkon, tek shkon, ku shtë përret. Pytje palidhe, mirë po, me të ashti, me të ishti e jetën bakë, me të friksu. Kështu është kufri, kështu është shirku, kështu është jetë e kabë, të kurgjons janë realisht, ama janë mekanizma që i përdorim për me shtyti me mendua edhe një herë edhe dy herë, a me shkua, mës me shkua, me ecë, mës me ecë, a më nalë, a mës më nalë, a me fola, mës me fola, me thona, mës me thonë. Sistemet vjetër nuk është hera e parë. Kështu ka qenë, të kalumen, kështu është sot kam i qenë të amen, por na, duhet me konsabërli, duhet normalisht mës me gabu rrugën, mës me gabu metodën, mës me ndryshu qetë, urtë, menqur, me zemër basi, me dasha mirësi, vazhdo në udha, sa të jemi gjallë, insha Allahu Teala. Andaj, Allahu Gjelal, ja kujtoj Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, dhe i tha udhkur, kujtoja, e tha Adin, vlau në fisit ta, dhe më në kje i pare ti, kujtoja të prateje, dhe më neve të ashtë në kujtoja ti Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, vështërësit e tia, ma i mirë se na, ma i ditë shem se na, se ditë kushtot, po, pse na musliman sot me hek, po, na kina gjuna, kina gabime, gjithësësi, po Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, a kishte gabime, a gjuna, a kishte, a zdika i me bota veta, a kishte metod gabume aja, pa dhe e kishte vështirësi dhe probleme. 13 vetë meke, rahat selan. U desh me lonë vetë lindin e ti, përshka presioneve, problemeve, telashe dhe vështirësive që kishte. A s'ka gabue, a s'ka qenë ignorant, a s'ka qenë i vrash, i but, i mirë. Ama, kështu është tabiat i rrugës. Kështu është natyre e kse rrugë. Normalisht e para me u kuptu se na e kena për një me, dyta, me në ngritë Allahu Dhu Gjelal, te aj, me në ngritë, me sabrin ton, me qëndresën ton, me durimin ton, e kështu me radhë. Andaj, Allahu Dhu Gjelal i tha në ajet tjetër në surën Sad, Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, isbir ala ma je kuluna, wadhkur abdena Davuda dhe l'ejdi. Bën sabër, në atë që thënë kafirat kashiteje, ku të je Davud në aleyhi sallam, i cili fizikisht ishte i fuqeshëm, fizikisht ishte i fuqeshëm, edhe kishte pushtet, ishte mbret,
Mirë po, e sprovoj Allahu Gjellal me sprova të ndryshme. Dhe në njëjtë në surën Ahqaf, ajeti 9, i tha, Kull, ma kuntu bid'a min rusul. O Muhammed, thuaj, nuk jam une i pari pi pejgamberve. Ka pas para meje, edhe kam vazhdu me pas pejgamber tjerë, dhe e sa kom ardhë une. E tash, ekzistimi aty me pejgamberve, me qindra mi, pejgamber që kanë qenë, të cilët Allahu i madhreshëm e ka dërgu popujve të ndryshëm, janë gjithë ata shembull për neve. Që na me bosabën këtë udhë, me vazhdu, edhe me vudua, Allahu me na e forcu kam këtë rrugë. Edhe mos me na laku prej kësaj rrugë, deri sa të jemi gjallë. Që dorëzojmë Allahut shpirtin ton me amanet të përquar tek njerëzimi, me amanet të përmbushur, si amanet që kena marrë për Allahu Xhelal dhe prej hoxhallarëve dhe ulemave që kanë marrë nga Kurani dhe Suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj ashtu sikurse qafirat e Adit refuzuan Hudin, ashtu sikurse mushrikët e Mekës refuzuan Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ashtu edhe sot qafirat edhe mushrikët e Sodit kanë me refuzu ofertën e pejgamberëve të Zotit të përmbyllur me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe pejgamberëve, edhe neve kanë më ndodhur ajo që i kanë ndodhur pejgamberëve Zot, pesë provave, vështirësive, telasheve, raskapitjes, lodhjes, rahjes, burgosjes, vrasjes, që u ka ndodhë, akynve ka me në ndodhë dhe neve. Ama edhe të Allahu, kena me fitu atët që kanë fitu këta. Nëse bëjmë si këta, nëse bëjmë sabër si pejgamber të Allahut, e fitujmë atët që Allahu ka dhonë pejgamberve të ti. Nëse i pasojmë pejgamber të Allahut, shpërblehemi ma atë që ka shpërblu Allahu pasuosit e tyre. Nëse kundërshtojmë pejgamber të Allahut dhe mësimet e tyre, ka me në ndodhë ajo që i ka ndodhë popujve të mëhershëm me shkatrime për Allahut Dhul Gjelal. Andaj tha, wadhkur aha Adin, idh endhe rëkaumu bil ahkaf, kujtoje vëllahu në Adit, i cili ja tërhoqi vërejtjen popullit vetë në ahkaf. E përmend në pak më herët, pse ka përmend në këtë sure, në këtë kontekst, popullin Ad, ulemat kanë thonë sepse ishte populli i parë Arab pas Nuhit a.s. Se pas përmbytjes se Nuhit alislam atë që e përmendëm, prej bive të Nuhit alislam ndahën popujt. Edhe themelohen, domethënë, fiset e ndryshme dhe gjuhët e ndryshme, edhe andaj populli Ad që ka ardhur mas Nuhit alislam si popull në të cilin Allahu e dërgoi Hudin alislam ka qenë populli i parë Arab. Andaj këtë rast i ka përmend këtë rast që më i thon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se edhe popujt e mëparshëm arab kanë përgjenshur pejgamberin e Zotit, vetëm nuk janë veç kurajshitët. Edhe popujt e mëparshëm arab kanë përgjenshur. Kjo që te çdo popull ka baticat e zbaticat e veta, ka moment kur e përqafojnë islamin fuqishëm. E kuptojnë rëndësinë e islamit, përfitimet prej islamit. Dhe ka momente që e braktisin islamin. Edhe të na populli shqiptar është e njëjta situatë. Momenti kur ka ardhur islami para 5-6 shekujve, do e kemi përqafu fuqishëm. E kemi kuptuar rëndësinë e islamit, dobinë për islamit, drejtsinë e islamit. Edhe kemi përqafu në mënyrë masovike. Pra çka ka hala sot tekse ditë në shumicën e tokave shqiptare, islami është fe dominante, fe e shumicës. Megjithse kemi jetu, do thotë, prej largimit të pranërisë osmane, periudat të vështira për islami, sidomos periuda e Enver Hoxhës në Shqipëri dhe komunizmit në Jugosllavi. Me gjithë atë, islami ka mirë. E tash, ka pas periuda të dobësimit, tash ka periud të këndjeljes, të rikuperimit pas një vështirësie, pas një smundje, pas një plogështie të madhe që ka pas islamit e popullit shqiptar, tani e kemi një rikuperim, një këndjelje të re, një shërim, edhe normalisht këtu tash, kjo e zgjon shejtanin nga gjumi i tij, i nxjerr e gjinet prej shpellave, edhe mundohen ata me bë fushatën e luftës dhe pengesës të këtij zgjimi të islamit tek na, po normalisht janë natyrshme këto fenomene, ne ka tregu neve Kurani, çdo popull i ka momentet e ngritjes me islam edhe momentet e rënjes pa islam, edhe populli jon shqiptar njët ka momentet e ngritjes me islam, kërë ka manu islamin, ajo, neve na kam bajt si popull, edhe për 6 shekuj më radhë,
kemi mbet unikat, kemi mbet homogen, edhe islami si bërtham e popullë tonë në ka majt shqiptart si popullë unikat në Balkan, dhe janë kanë met popullë për momenti për popullëve matë mëdhej në Balkan, dhe me interes geostrategik për forësat e mëdhoja, për shkak se nuk kemi trejt për shkak të fes as në ortodoks, as në katolik, me gjithë se ku ka pas katolik si pakica shqiptari janë trejt në popullë tjerë, ka pas ortodoks janë trejt në popullë tjerë, islami ka majt popullë në shqiptar në këtë të rësi, dhe sot na jemi 6-7 milion, 8 milion shqiptar në Balkan, që me automatizëm bosh populli ma i madhë në krasim me sërbet, që për 9 milionve kanë rrënë në 7 milion, edhe je njëri për 2 popullëve ma të mdhej në Balkan, dhe normalisht këtë hartimet e politikave geostrategike ndërlidhen me numrin e popullëve të mdhej që janë në këto vende. Dhe kjo është falis islamit. No, kemi met në kaq numër, kemi met kaq homogen, kemi met kaq të ndërlidhë njëra me tjetërën, dhe normalisht e kemi rrujt edhe atë patriotizm dhe atë dashuri e cila mbretëron të na shqiptarët. Allahu dhu gjelal i tha Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, wa lekat ehlekna ma haulekum min el kura, na i kina shkatru popujt që janë për jetjush, i shkatrujme edhe këta, por normalisht Allahu i madhishëm kur ka e shkatruan, vet aj e vendosa dhe nuk e pyt kërkan. Pastaj e përmend Allahu subhanahu wa taala një element shumë interesant. Për shembull, këtë ajete nuk e përmendi emrin e Hudit alayhis salam. Po tha wadhkur akha Adin. Kujto vllahun ose birin e fisit Ad. Ktu është përmend vllahun e Adit. Pse se ka përmend emrin e tij? Sepse qëllimi nuk është mu përmend ai si figurë me emrin e mbiemrin, por është me u përmenë si shembol. Edhe andaj, na, muslimanët, e kemi edukat islame, që kur përmendim shembolin e keq, mos me përmenë me emrën bimën, po me përmendim më dhonë vetëm veprën e ti. Po edhe kur përmendim shembolin e mirë, nëse është a i pranishëm nuk është mirë fetarisht nga edukat e islame, me përmendim me emrën bimër e me lavdru publikisht edhe nërsyjë, se e dëmtoj matë. Djariti ma ti arogancën, mendje madhësin, vetë pëlqimin, edhe e dëmtojnë. Tu desh me e bo, mi bo mirë, e dëmtojnë. Edhe andaj, këtë model neve në afronë Kurani. Vëdhë kur e ha Adin, kujto, vlaun e popët atë, se nuk është qëllimi Hudi a.s. si emër dhe mbi emër, po gjdo për nga merë i cili ka dhonë mund, angazhim, është lodhë, është angazhu, për me përhapë porosin e vetë. Dhe thot, nëse ti o Muhammed sallallahu alaihi wasallam vepron si vllavi jot Hudi alaihi wasallam, punon, angazhohesh, i thret, u sjell fakte, argumente, nuk lodhesh, i përdor të gjitha mekanizmat që i ke disponim, dhe populli jot vazhdon me të refuzu, vazhdon me të kundërshtu, vazhdon me inat, me ta kthy shpinën, mos e ki gale. Se do thot, nuk je i pari, ka me ndodhë ma ta, me popullin ta që ka ndodhë ma ta, dhe ka me ndodhë me ty aje që ka ndodhë me pengamerin para teje këtë rast Hud në Nisera. Gjithashtu për qeshtjeve që i përmendi ulematit të tefsirit, është se në këtë rast e përmendi vërejtjen që u dha popullit Adit, pa e përmendi Davetin që duhet mja bo ati popullit. Ulemat kanë thonë, pse, sepse edhe kjo është e përpëshme, se ne përmendëm disa herë se këto ajete kanë ardhur masi që është fol për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe Davetin që ja ka bëu popullit vet. Do thotë walladhina kafaru amma unziru mu'ridun, ata që e mohuan, do thotë ata për të cilën pejgamberi Hud alaihi wasallam u tërhoqi troçi vërejtjen dhe ja kthenin shpinën asaj që ai me to u tërhoqi vërejtjen, ata kanë marrë dënimin e Allahut xhallahu. Domthonë Daveti ekziston permanent. Në këtë rast nuk kemi të folë për Davetin që ka ofruar Hudi alayhis salam popullit, por për atë që ka gjetë popullin e vet për shkak refuzimit. Domthonë është ngushëllimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, se ti o Muhamed e ke bëu Davetin, e ke dhënë mundin, e ke dhënë angazhimin, ata nëse refuzojnë sikur se Adi, kanë mendohet me ta si që ka ndodhur me Adin. Andaj waqad khalat an-nudhuru min bayni yadihi wa min khalfihi, ka pas vërejtje para teje dhe pas teje,
thënë ulemat, dhe thëtë, kjo se është momenti, masi të japim mundin, angazhimin, davetin, atëherë vjen faza e vërejtjeve, kujdes. Edhe kjo ndodhë të gjithë, për shembull baba, nuk ka drejt me qërtu fëmin, para se me bo tërbije, para se me arsimu. Andaj, obligimet e islamit, kërkojmë për neve në fillim, qka? Me i mësu fëmit e tonë. Mi jam mësu abdesin, mi jam mësu namazin, mi jam mësu regullat e ushqimit, mi jam mësu regullat e veshmbathjes, mi jam mësu regullat e përshëndetjes, mi jam mësu regullat e respektit, e mëson. E ku ta mësësh, masën e ki të drejt me qërtu. Ama pa e mësu me qërtu, s'ki drejt. Edhe andaj, këto a jetë neve në apin këtë porosi, edhe neve hoxalarve. Nuk ki drejt me qërtu gjematin tanë, nëse ti s'ke punu me e bo tërbije gjematin tanë. Nëse ti s'ke punu e me e mësu, me e arsimu gjematin tanë. Ashtu edhe prindi, edhe hoxha, edhe mësusi, edhe kryetari, çdo kush, padhon angazhimin e duhur në ngritjen e popullit vetë. Nuk ka të drejt, ai mi dhon të drejt vetë vetës me qërtu ose me ndëshku. Edhe kështu ka qenë me gjithë pejgamberët e Allahut. Andaj Allahu i Madhë ka thënë: "Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula." Na nuk e kemi ndëshku asnjë popull derisa nuk kemi dërguar pejgamberin ai popull. E pejgamberi çfarë punë kanë pas? Mi jam mësu atyre besimin Allahun ja. Mi mësu edhe mi eduku. Andaj Allahu i Madhëshëm e ka përmend se njëra për detyrave të pejgamberit të Allahut është en ju allimuhum l'kitabu l'hikme, tu amësën atyre librin, Kur'anin dhe urësin, sunetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ti mësën njerëzit që janë për rreth, tuaj diturin. Edhe na duhet me vazhdu me njëjtën tempo, me e përhap diturin në mesin e njerëzve, dhe pasi që ta japim diturin, atëherë normalisht vjen kafuni, kur ti bësh 5-60 vjet, 70 vjet, 80 vjet, punë, angazhim, i thuaj, ej, o njerëzit, kujdes. Lidhë një mendë se nëse vazhdonim të ja këfi shpinën fesë Allahut, ju keni më shkatru. Flasë nëse jemi një ambient ose më një popull që ata nuk e panojnë thirën tonë. Të na këtu, alhamdulillah, po flasë toka tona, fatë mirësisht, shumica dërmu se popullit e pranojnë me pozitivitet këshilën e hoxhës. Sot jo ma larkë mas namazi drekës, unë ala me një mjeshtër që kam pasë prej ustalarve, kam qenë fmi, në qashri ku kam punu, e më pa dikosht të folë me te dhe unalë po pretë. Unë thash, qa ka kë? Mas je kryta matë ustajnë të më abetin, tha kam me të vetë diçka. E kishte një halë familjar. Po tha, mas je të pashë diçka me të vetë. Dhe thotë, përderi sa kemi në aksi raste, që edhe në rrugë, për një problem familjar, a i mundohet me marë qilën e hoqës, me marë udhëzimin e hoqës, kjo është tregues i gjendjes së mirë të popullit ton dhe interesimi tyre i lartë për islamin dhe këshillat e islamit. Dhe kjo shifet, elhamdulillah, me gjithë se na kanë herë frustrohemi edhe na, kanë herë hidhrohemi edhe na, kanë herë na muna jo që e shojmë në për ekranet televizive, si kurse islami është dopsu ose islami kemi një frikë se ndoshta këto sulme ndaj islamit kanë me paksu interesimin për islam, mirëpo realiteti është pozitiv, elhamdulillah, përgjithësi. Ka normalisht gabime, ka mangësi, ka dobësi, ama përgjithësi është në zhvillim pozitiv. Argumenti më i madh është xhamiat e mbushura për xhumo, xhamiat e reja që ndërtohen dhe nevoja e madhe për shumë xhami hala. Edhe më e mira në këtë është se çdo lagje të re ku ndërtohet një xhami e madhe, krejtë thënë, po pse bëni me që ka gjamit madhe se s'ka nevoj? Kur e shefti, për një vjetë, 2-3, ajo gjamia u moshe dhe u bori, po mushet, jo valla ka nëkone vogël pas ka pas nevoj edhe për një gjami matë madhe. Përveç dikon ku e kapë shetoni në imam edhe dhëtë, jo valla për një gjami bolë se coptohet gjemati e masën e paksohet roga. Ka edhe kësi fenomene negative, fatkesisht, mirë po shumica e në pozitive, elhamdulillah, edhe kjo është ajo që neve në ngushlon edhe në inkurajon edhe normalisht në jep vullnet për me vazhdu udhën tonë, sepse me gjithë se mundi jo në shumë i vogët edhe i mangët, bereqeti Allahut është shumë i madhë. Gjithashtu, inni e khafu aleikum adhabe jo min adhim, është ajo, kam frikë për ju se kam ju ardhë në dëshkimi i madhë. Do thëtë, largoni i dhujtarisë,
sikur se u përmend pak më herët, en la ta'budu illa Allah, vetëm Allahun të adhuroni, se nëse ju adhuroni dikën tjetër veç Allahut, ata adhuronin idhuj dhe statuja, inni akhafu aleikum adhabe jo minan kam frik për ju nga ndëshkimi që keni me e përjetu në ditën e madhe. Ditën e madhe. Pse ka me i dënu Allahu për shkak shirkut të tyre? Pse është përmend dita e madhe për shkak këtë ndodhive të mëdha që kanë menduar në atë ditë? Se dita nuk bëhet vetvetiu e madhe pse për shkak orarit të asaj dite, po për shkak ndodhive. Na themi për shembull ditës së dasmës, dita e madhe, dita e dasmës është sikur të ketë ditë tjera. Ama se ndodh dasma në atë ditë bëhet ditë e madhe. Kur hyn në islam një njeri, themi është ditë e madhe. Ajo ditë është e rëndom si kusë ditë e tjera, ama për shkak se ai ka hyn në islam, është bërë ditë e madhe për te. Normalisht, dita e kryrjes fakultetit, kër e mërë diplomën, edhe fatmirësisht është bërë mirë, që dita e kryrjes fakultetit është ditë me një manifestim veçantë, pse se nuk ka gëzim matë madhë për një djalë tri, se sa dita kura e kryin fakultetin, normalisht po foli për fakultet me merit, me dituri, se na kina shumë vlazën edhe dashamir janë dhjemë të mirë, të menëshëm, inteligent, punëtor, ama se ka da shkollën. Pse se s'ka pas disiplin njëtë. Edhe sot ai do mu bo dikushi, po ai mund me bo pare, mund me bo autoritet, ama me shkollë së nëzë vend. Pse ka me dati, se s'ka pas dikush me njëtë për mikrije, dhe thonë, ej, vazhdo, mëse lënë, ej, shko për para, mëse lënë, hecë. Edhe plot vlazni kemi na, plot shoket dhe shamirë, shumë djemë të mirë, do më zelë shumë punëtor, të menëshëm, ama pa fakultet. Që e ka mundësi me marrë dhe magistraturë e doktoraturë, pa ku një farë problemi, sepse i ka kapacitetet edhe ka diturinë, ama për shkak se s'ka pas disiplinë, për shkak se s'ka pas kushe motivon, ka me të pa shkollë. Këti ka bodam vetë vetës, veç jo, i ka bod vetë vetës, familjes vetë, edhe në ka bukejt neve. Se dalon kërti kështi 100, 200, 500, 1000, 5000, 10000 me shkollë, edhe me shkollë me merit. Edhe kërti kështi 50, 100, 200, këtë mira ma shkollë s'kanë. Ski ku janë nga zhënti, sepse dunja i ka rrenet e veta. Ti se mund është me ndru të rrenet e dunjës. Edhe andaj të i pas shembul që këta djemë të mirë e pas shkollë, djemë të ri, fëmit e tonë, duhet me thonë, këtë kina milon mazdore, vetë shkollën s'kina milon. Qefet kina me lënë mazdore, muabetet mazdore, qëtitet mazdore, do të saltanatet mazdore, ama shkollën jo. Kina me mësu, edhe atë jo vesh me morë një diplomë, po me adhën hakin, me mësu, me lezu, me pas dituri, që ditën kër dalim na me gjujtë kapuqa që thuet, që është organizim shumë i bukur, shumë i mirë, është motivus për studentit, që ta ketë një ditë madhë një në vetë, ditën kër e ka gjujtë kapuqen dhe e ka morë diplomën dhe i është gëzu, diturisë që e ka marrë. Andaj, ditë e mëdhoja, pra bëhet mëdhoja për shkak të ndodhive që ndodhin te. Edhe normalisht ndodhit e mira, ne kena përmen, po edhe ndodhit e këqia kër ndodhin janë ditë mëdhoja, se janë ndodhit të paharueshme. Kështu që ignoranca, kufri, shirku, janë shkak i ndëshkimeve të mëdha, që vinë për Allahu Dhul Gjelal, edhe në ditët e mëdha. Ta është kjo, dita e madhe, a është në dunja apo është në ahiret, është një dilemë që e kam përmenë ulemat e tefsirit. Se ata mushrikë s'kam besue, mushrikë e popët atë s'kam besu në ringjallje. Në kena përmenë maharët. Edhe andaj ata kam prindë dëshkim në dunja. Edhe, si kurse kena përmenë pak maharët, se ata e kanë provokue Hudën a.s. me asjel dënimin sa ma shpejt në dunja. Andaj i kanë thonë e gjëtena, li të efikena, në arjetina, a ki arti me në largu nga dhurimi idhujve tonë, normalisht ka qenë konfirmim se na do vazhdojmë në shirkun tonë, ka qenë qortim për Hudën a.s. dhe kundështim dhe i ti. Shife, një fjalë, një fjali që e përdor Kurani për ta, jep disa kuptime të mëdhoja. Normalisht qëllimi ka qenë që ata me paraqit për nga merin e vetë, Hudën a.s. si të pa aftë në vërejtjet e veta që ja ka dhonë poplë vetë nga ndëshkimi i mafë, përshka këtë i dhujtarit që ishte i praneshëm të ata. Dhe normalisht me këtë
kundërshtim që ata ja bënën Hud alayhis salam e paraqitin Hud nëse si gënjeshtar. Në dy aspekte kanë ulemat e fesit. E para, duke deshtë mi thonë Hud alayhis salam, e, kjo si është fjallë e Zotit, kjo është peteje. Ti po mundohesh tash me na binë neve të na kërcnu. Ama Zotit s'ka folë shto me ty për neve. Ose e kanë mohu krejtësisht se ka fuqi Zotit me mohu, sepse ata se besojnë Zotit. Andaj thënë fëti na bima te iduna in kunte me në sadikin, në sjell atë që ti për në kërstan me te nëse je prej të sinqertëve, prej të vërtetëve. Andaj ulemat kanë thonë, kjo është këthirje provokuese për Hudin a.s. dhe në anën tjetër mohim se Hudin a.s. ka mundësi realisht me përmbush këtë premtim të vetë, asë këtë kërstim të vetë, sepse s'ka mendodh asgjë prej kësaj. Gjithashtu, ulemat kanë thonë në lidhje me këtë ajet kuranor, për shpejtimi i tyre të ndëshkimin nga Zoti Dhul Gjelal, ka qenë për ta nxjerrë në shesh mungesën e sinqeritetit të Hudit alayhis salam, që ti jetë utallë me neve, ti nuk je i vërtet. Edhe kjo akuzë që populli i vetë ja ka bëhë Hudit alayhis salam, është akuzë që Allah sot i thuhet muslimanve, se ju nuk jeni të sinqertë në ofertat e juve, ju e keni veç me i mashtu njerëzit, ju, do më thonë, keni prapavi për kësaj që e bëni, ju e synoni pushtetin, ju e synoni famën, ju e synoni pasurin, po në përmes fesë, ajo që quhet sot për shembull njëra për akuzave që ja bëjnë thirrjes islame, e quajnë islami politik. Do thotë muslimant e përdorin fenë për më ardhë pushtet. E dojnë marë në pushtet për me ja imponu agendën e vetë tjerëve. Po mirë be parashtrohet pyetja, ata për çka dojnë marë në pushtet? Ata pse dojnë marë në pushtet? Për më bo humanizëm? Për me nda pasurin e shtetit me tjerët? Edhe ata luftojnë marë në pushtet në emën të besimit të tyre, që quhet demokraci, për të përmbush agendat e veta. Bile ata nuk janë sinqert as në besimin që e promovojnë si demokraci, sepse ata shumë çështje që vijnë me neoliberalizmin, ata vetë mbrenda tyre nuk u besojnë. Po i pranojnë për shkak presionit që e bën agjenda ndërkombëtare. Edhe i ofrojnë në parlament për t'i kaluar si ligje, megjithëse ata janë bindur se ato nuk janë fenomene të duhura dhe të pozitive. Të gjitha ata kararin e mbrendshëm të tyre, në analizat private të tyre, në ato ndejat me shpirtin e tyre, këtë janë kundër. Ama shka thajnë vëllahë, po duhet me mikalu se këto e lipin, duhet me mikalu se qashtu po kërkohet. Ama vetë, së është i bindu për një gjotë tjilë. Ata nuk janë sinqert, e po nuk janë sinqert qatë demokraci që e promovojë, sepse në moment që i pat mësia me vjedhë vota vjedhin, në moment që i pat mësia me mush kutia mushin, në moment që i vetë mësia me bo pare pa të drejtë nga poshtit i bëjnë, se ka ngajle. Ku është sinqeritet të tyre? Ata kanë me tash misha musliman që mundohen me mbrojt disa regula, do të që janë të domosdoshme për mbjetes biologike të njerëzve, të popujve, të kombeve, i akuzenë se nuk janë sinqerit dhe ata e përdorin fenë për marrë të pushtet dhe pastaj kur vinë pushtet me e punu njerëzve, agjendat të vetë. Jo, islami nuk ka kësi lloj mentaliteti dhe logike. Islami është thirrje, është davet. Edhe momenti kur një popull ka me dashë me jetu me islam, atë se në nërë kërkosh. Se në nërë kërkosh. Jo ti si politikan, jo ti si analist, jo ti si gazetar, po këtë botë e dunjas, këtë forët e dunjas se në nërë. Edhe kështu ka ndodhë kalumen me shekuj, edhe kështu ka ndodhë të ardhmen. Është thirrje, momenti që një popull, zotën edhe sipas ligjeve të demokracisë, e drejta për vetvendosje është e garantuar. E drejta për përcaktim të sistemit politik është e garantuar. Pra thënë qeverisja e shumicës. Nëse është qeverisja e shumicës, atëherë jep janë mundësitë se cilët qeverisja sikur se don vet. Jo ti t'ia imponosh sistemin politik tonë. Mirpo me gjitha të, nuk ka as pak akuzë e vërtet, është krejtësisht para gjykime dhe gënjeshtër, islami është thirje. I bëjmë thirje njëzve që të jetojnë me islam, që të jetojnë ata të lumtur, ata të gëzum, ata të knaqur, dhe normalisht
që shteti, populli të zhvillohet në medrejtësi dhe të ketë bereqet, të ketë sukses dhe të jetojmë këtë na në vendet tona pa pas nevojë me braktis atë dheun dhe vendin me shku në gurbet. Edhe një pjesë e madhe e trive që ikin për gribet, në gurbet nuk ikin veç për pare, për ikin për shkak të padrejtësisë që është në oferta, në mundësi. E kjo është problemi më i madh që e kanë njerëzit. Se sikur të ketë drejtësi në oferta edhe në mundësi, atë njerëzit do e durojnë fukarallëkun, po do ishin të kënaqur pse secilit i jepet ajo që e meriton. Edhe s'ka nevojë me shku kërkon. E na me thirrjen tonë për drejtësi, insistimin tonë drejtësi, luftën tonë për drejtësi, mendojmë se ja garantojmë vendit tonë dhe popullit tonë një gjë të tillë. Gjithashtu, tek kërkesa për përshpejtim të ndëshkimit, është një përgjigje shumë e bukur që e tha Huda Risan, tha, inema l'ilmu inda Allah. Ne përmendëm pak që këtë çështje të puna e, kësa mirë po këto është një element, tha, me dë vërtetë, dituria, për çka? Për kur ndonë ndëshkimi, hisu përmendu, inema l'ilmu inda Allah, është dituria e shquar. Që ulemat kanë thonë, dhe dhe qëlimi i kësaj përgjigje është se e gjithë dituria për të gjitha gjërat është e Allah. Ne si pejgamber ti dim vetëm atë që Allahu na tregon neve. E ajo që Allahu na tregon neve për diturisë ti është shumë e vogël. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, tha Allahu Kur'an, juve shumë pak dituri është dhënë. Dituria e Allahut është oqean. Falni, astaghfirullah, është pa kufi. Po dësha me thonë, është oqean, qa që madhe, e dituria e njerëzve, një gjelpon të sa mund me marë ujë pja ti oqeanit, veç për të avo klasimi se, kur themi oqean është e kufizume, dituria allot është e pa kufizume. Ashtë si kështë është madhështi e ti, subhanahu wa ta'ala. Po veç për të kuptu dalimin në më dhonë, sa është e madhe. Edhe andaj, Huda a.s. tha, inne me l'ilmu inda Allah, dituria e gjitha, absolute është të Allahu dhu gjelal. E normalisht, kur ka mendon dëshkimi, gjithashtu është pjesë e dyturisë Zotit, neve nuk na ka tregu. E une nuk du me manipulu. E tash me këtë rast, kjo e përgjigja asaj që ata dëshme me thonë se ty s'ka thonë kur koshbe se ka mendon dëshkimi, po ti vetë jetë ju e futë. Jo, jo, une me konë që ja futi vetë, ta kështë ja futi edhe datën. Kështë dhe mas nezër do mendon. A mu në veç për të thanë diçka. Se nëse ju vazhdoni në këtë inat, në këtë kufër, shumë shpejt kam ju urdhë dëshkimi Allah. E hajde në dojët ma shvet, a, nuk e di unë. Pse se kur ndodhë në dëshkim, galat, nuk e di. E kjo është sinceriteti për nga mërë Zotit, dhe kjo është sinceriteti jonë. Edhe na, kur të pyetimi për në gjonat gajbit, për të cilat nuk kemi na dituri, së na ka të regu Allahu i madhëshëm, e asë për nga mërës të Allahu a.s. në aditit sakta, na nuk duhet me filozofu edhe me afut këtë. Se dalim keq para ju besimtarve. Edhe kjo ka ndodhë me disa ogjallar, me disa davegji, që përdorin hadithe të trillume ose përdorin filozofi, edhe mundohen mi dhon përgjigje njerëzve për çështjen e shpirtit, për çështjen e Zotit, për çështjen e ahiretit, për çështjen e vorit, për çështjen e xhenetit, për çështjen e xhehenemit me filozofi ose me hadithe të trillume, dalin keq. Dalin keq, ata pastaj dalin jo sinqert. E thotë tash kada. Ti po flet për fen me mendimet e tuja, po flet për fen me gjërat pa verifikume, po më fletë për fe, me mendimet të jo muslimanve, po të s'kane besnik me fejnë tone, si ka mu si t'esh besnik me mua. Andaj kanë thonë ulemat e vjetër, kanë nëse me lachet janë ato që erujnë qilin, ulemat e hadithit janë ato që erujnë shëriatin. Se me lachet duhet dinë erujnë qilin prej shejtanëve dhe vjedhjes së shpalljes informatave prej kur Allahu i madhëshëm ju jep informatat me laçeve. Edhe nëpërmes me laçeve Allahu e mbron do të shpallën edhe mbron qiellin prej shejtanëve dhe tentativa për të vjedhur informata. E në tokë ligjin e Allahut ose shpallën e tij e mbrojnë ulemat e hadithit se nuk lejojnë me shtin fe gjona që janë prej saj. Dhe andaj besnikëria e ulemave këtë rast edhe fukahave të islamit, edhe muhadithinve, edhe mufessirinve, edhe këtë ulemave, sinceritetit të tyre në mbrojtjen gjelozet të islamit, është ajo që ka dhënë atyre besnikri dhe ka dhënë atyre autoritet, edhe në dunja dhe në ahiret.
Edhe sot është e njëjta. Kur folish për fe, fol me argumente të sigurta, të sakta. Je besnik në përcjelljen e argumentit, kemë pas besim të njerëzve, të muslimanëve dhe të jo muslimanëve. Ama nëse përzin fe me mendimet e njerëzve ose me argumente jo të verifikueme, atëherë normalisht e hub besnikrinë ose besueshmërinë tonë tek njerëzit. Pastaj tha in kunte minas sadiqin, nuk tha in kunte sadiqan, nëse je prej atyre që janë të sinqert. Ulemat kanë thonë se kjo lloj shprehje është më e plot në konfirmimin e sinqeritetit. Me pas thonë, nëse je i sinqert, e kishte dhënë mesazhin duhur. Po nëse je prej të sinqertëve, do të thonë i zhytur të rësisht në sinqeritet, në gjuhën arabe, do të thonë kjo është më e madhe se sa për sikur se të kishte thonë vetëm nëse je i sinqert, po nëse je prej të sinqertëve që sinqeriteti është bo shprehi edhe dukuri e vazhdueshme e cila të përcjell ty në vazhdimsi. Normalisht na kanë mbetur edhe disa mësime dhe porosi që nxjerrën prej këtyra ajeteve. Këtë kjo është një grumbullim i disa tefsireve, disa sharime në aspektin edhe gjuhësor, në aspektin edhe të tefsirit. Jemi mundu me grumbullu bashkë që mi paraqit para juve për me bo një kuptim sa më të mirë dhe sa më të plot të këtyra ajeteve të surës Ahqaf, me të cilat ajete Allahu i Madhishëm na flet për një ballafaqim që kishte Hud a.s. me popullin e tij Ad, mesazh mësim dhe porositë të shumta që dalin prej këtij ballafaqimit që janë aktuale edhe sot e kësaj dite. Me mësimet dhe porositë tjera vazhdojmë inshallah të ndërsin e arshëm, duke lutur Allahun e Madhishëm në jetë të dobishme dhe vepra të mira, në jap sinqeritet në fjalë dhe vepra, dhe ashtu si na ka bashkuar në këtë xhami për mësuar këtë porosi, Allahu i Madhishëm na bashkoft me pejgamberin e Allahut Xhelal në krye me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në xhenetul firdaus.